Nuk është arsyeshme që kryetari i vendit në situata të tilla të krizës politike të zhvilloj vizita dhe të dërgoj porosit të mbrapshta nga vendet me regjim autoritar, vlerëson kryetari i Këshillit Veri Atlantik Ismet Ramadani, duke komentuar vizitën e fundit të Ivanovit jashtë vendit. Sipas Ramadanit, Ivanovi si president duhet të kryej obligimet e tij kushtetuese dhe mos të mbaj peng vendin. Po nëse kemi parasysh situatën se është mjaft e tendosur, pra situatë e cila është vënë në pikpyetje sa i përket edhe krizës politike, po edhe sigurisë, një president shteti serioz dhe që ka përgjegjësinë e qytetarëve të vetë dhe shtetit të vetë, nuk do të kishte planifikuar tani vizita, bile edhe vizita të dyshimta që ai bën, sepse nuk i bën me personalitet ose udhëheqës që janë të njohur në atë që do të thotë demokraci. Sipas tij, bashkësia ndërkombëtare duhet të dërgojë sinjale të drejtë për drejtë Ivanovit, duke e konsideruar si figurë kryesore e krijimit të problemeve dhe tensioneve në vend. Bashkim Bakiu nga Instituti për Hulumtimin e Politikave dhe Qeverisjes së Mirë vlerëson se takimet që po i zhvillon Ivanovi në situata të këtilla me përfaqësues të shteteve që udhëhiqen nga regjime janë të dirigjuara nga VMRO DPMN. Kjo është një hap i papërgjithshëm i presidentit Ivanov. Vizitat e tij realizon në periudhë kur shteti ndodhet në krizë politike, kur shteti ka nevojë ndoshta për përfaqësues dhe qasje pak më bërshtetase që për fat keq nuk e bën kryetari i shtetit, por nuk duhet na habit për shkak se një gjë e tillë nuk ndodh për së herë të parë, dhe pse ndoshta ndodhet në kulminacionin e krizës politike dhe ai bën një veprim të tillë, por mendoj se është një veprim që dirigjohet nga qendra e quajtur VMRO DPMN. Ai thekson se në një krizë të tillë pa qeveri dhe pa kryetar të kuvendit, presidenti nuk duhet të largohet jashtë shtetit, për shkak të obligimeve kushtetuese dhe institucionale. Kryetari Gjorgje Ivanov javën e kaluar u largua drejt Azerbejxhanit, ku mori pjesë në një konferencë ndërkombëtare, ndërsa sot u largua drejt Hungarisë në një vizitë zyrtare dhe atë një ditë para se në vend të vjen Eurokomesari për zgjerim Johannes Hahn.